Penaklo Kurkano lokalja organizacijake Thyano Prizren, adikerdile o anglune dui sensi e treni pjenge e temaha phaga e diskriminacijako taj e racizmos ko barang. Projekto, kova piko ingjola kotar Voice of Roma ashkaljen de Egyptians, anu ko adres kemako vasho kujti meseli, kova implement ingjola kotar birajb kane organizacija Durmish Aslano, anu partneriteti e organizacija Thy. Ano akala treni pjale na kotor pashe bish terne e ververutne komunitet jendar, sar Roma, Albania, Turkia, taj Bosnakja. Në këtë ambient na beshuam që nuk puna pëngon kumbi, s'puna pëngon feja ndryshme, s'puna pëngon objektivi i tjetër kujt që në qyshneve na dunë shëshni. Pandoja kale treni pjencaro, direktorje Birajb kane organizacijako Durmish Aslano, o Fatimir Menekshe, vasho Radio Romano Avazo, potencirinla kaj akala tema na si anguni ver kola trete ringjona prekalo trenipja, taj kaj o Roma, o racizmo, taj e diskriminacija, mangenate na kaven numaj kerinin do buti mashkar peste. Va, na stoje këto ver kaj trete ringjola e tema diskriminacija taj racizmo pederala komuniteti a Roma ashkalie taj egipćanja. Ume ulo e këvahti buht buh lo kaj o Roma da e këver o racizmo jesu diskrimini po mangena te na kaven sada e kirin do e buti mashkar peste. A ka sto pe star to e kë te pena vjek bangipe feri so amen diskrimin gjova ja se o racizmo ovela pederal amender ko taro avera. E vasha ka se bepi e organizacija Durmish Aslano ano le DIP e organizacija Thy e kternengi organizacija koja se ola but aktiviteti e ternencar, vashte avansino le ternengo godini pe, kritikuno godini pe, taj avr, lelam te shërdina e projekti, ko leja kamara pe te pena vja se kamuqina pe te paga e diskriminacija ko taj racizmos ko banang, Federalo Komiteti a Roma Shkali e taj Egiptasia, ko te si jamen jek multikulturuni ekipa, kola aplikime të oven kotore treni menge, kotaro treneri Visar Haji Fastiu, jek fenomenal treneri, koa ververutne metodencar, ververutne kelipiencar, pagela akala barang mashkaro terne, taj mesima e kotor vje trenipjengo, taj dikavasar na kela o trenipja. Ani avër ik si jamen jek multikulturuni ekipa ternengi, kote si jamen Bosnjakja, si jamen Turkija, si jamen Roma, taj si jamen Albania, kaj on mashkara peste diskutinindo, debatinindo, on dikena o svide jek e avereske gjivdipesko, taj dikena kaj e diskriminacija, taj racizmos ton bilace negativune fenomenja kaj na manglape ano lengo godini pe taj ano sako divuno gjivdi pe te egzistirinen, on sto namara avutni pe taj pakja vi peja kaj on ano avi pe vi ka marem pe vashakala fenomenja, vi ka naka tretirinen vion korkore diskriminacija pederalo aver komunitetja. Numejani Averigo, direktore organizacija ko Thy, Visar Haqevazliu, Motavla kaj prekala kalatarinipja, gati sarena e ternen të gjanen panglu e temaha sar diskriminipe taj racizmo. Për mes të trajnimi, në potentojna me zhvillu kompetencat e trive, komuniteteve të ndryshme, duke kuptuar dhe duke ju përgjigjur fenomeneve së kërsanti gjipsizmit, diskriminimit, racizmit, paragjykimit dhe stereotipeve të ndryshme, në që ndodhi zakonisht për komunitetet të ndryshme, e veçanarisht për tekst dhe veçanat për komunitetin Rom, Ashkalia dhe Egyptian. Duke realizuar aktivitetet ndryshme, unë mendoj që ne përmundohemi mi mbështet për mes projektit Thyen Muret e Diskriminimit dhe Racizmit, mi mbështet të rrit për me ndërmar edhe me pas një farqasje rrët drejtave të njeriut, ku nivellet ndryshme ata këshin mujt me dhonë mesaje për me undin këpuc apo në lëkurën e personave që janë pjesë e këtij diskriminimi. O terne kotaro Turkiu në komuniteti kot Elena Kotora në akala trenipja, potencirin në kaja në akala dujdive, si klile kaj o racizmo, nasi numai kotar e qib, rang taj religia. Merhaba, ben Emir Kanonovçe, John Bozuku lisesindeyim. Bu aktiviteye gelmemin amacı ırkçılığı, ayrımcılığın nasıl bir şey olduğunu ve bunu nasıl engelleyebileceğimizi fark etmektir. Burada öğrendiklerim konusunda toplumun bize verdiği rolleri, biz bunları değiştirebileceğimizi öğrendim. Merhaba, ben İlim Kazaz. 14 yaşındayım. Mustafa Baki Okulu'na gidiyorum. Bu aktiviteye katılmamın amacı ırkçılığı ve ayrımcılığın daha geniş bir şekilde öğrenmek. Burada
Bu 2 gün boyunca ben burada çok şey öğrendim ki ayrımcılığın ve ırkçılığın sadece din, dil, ırk ayrımı değil, kelimelerle bile ayrımcılık yapabileceğimizi öğrendim. Numai o terne kadar o romano komüniteti sarsio yaşar misini tay Ebu Bekir Meho, motavna o lenge anglune eksperiense tay o neve amalipia, maşkar o komünitetia kolalina kotor anu akala trenipia. Activitatea care de care gona ska ca de care dilo ative tairati hiton but mahatne va se ve pe care acale activitența activitatența amen la povut informație se saro la discrimini pe saro la racismo tai mi mucina pe te per mine fra amen personal lune tai ini e javen samen ca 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 imaginate pe la cara o racismo tai o discrimini pe va se ve pe care ne imaginate ci da olensa. Buongiorno, volete meo? 16 vjeçar, në shkollën në 11 marsi. Dje dhe sot jem dje shumë mirë, se konë edhe tema diskriminimi dhe racizmi. Mesajim për të tjertë është me ndalu racizmin edhe diskriminimin në Kosovë dhe më spari me kontrolu vetin pasaj edhe të tjertë. Anu ku adrije prektesko paga e diskriminacijako të e racizmosko barang, ka adikergjën vi desh radio debatja anu Radio Romano Abazo, taj shtar aversensje e treni pjenge e temaha racizmo taj diskriminipe. 1, 2, 3!